Ishte rasti fundit, në dhe që i kishte prek më shumë të rasti i nisës, i cilë nga prek i gjithë, në dhe të vajzës 15 mujshë që vëdiq, ku shfrizoj rastin të shprej në ngushtimi familjes, dhe rastet të shumë të në thotë, kemi, në, vetëm nëse dalim në shesh, shovim sa kërkohen për shërimi a shtetit. Qëfar duhet në dërmarim ne, si duhet të avancojmë shëndetsin, qëfar pëndodh me Ministrinë e Shëndetsis, realisht? Problemet e ministri, prap, edhe problemet shëndetësore mendoj se un janë më të tëlla dhe burojnë duke fillu prej fakultetit mjekësisë, sepse qysh aty fillon e keqja, nëse mundem me thënë. Ju besoj që i dini më mirë se edhe ne, se me siguri keni për cilë edhe për shkak profesionit që keni, skandalet me fakultetin e mjekësisë që ka ndodhur. Mënyra e regjistrimit të studentëve. Ai student i cili është regjistruar pa meritën e tij, ai student i cili ka kalu provimet pa mësuar, pa meritën e tij, dje, sot është bë mjek. Sot e ka marrë një diplomë edhe është bë mjek. Dhe ne si pacient përfundojmë në durt e tij, të ati mjeku i cili është i paaft edhe i pa ditur për me kry punën e vetë. Kjo pastaj bartet tek klinikat. Mënyra e përzgjedhjes e menaxhmentit të këtyre klinikave është bërë gjithmonë në baza politike dhe prap politika në shumicën më të madhe të rasteve, por mos më thonë çdo herë, sjell njerëz të paaft në krye. Sepse vetëm ata që nuk janë të zotë të profesionit e vetë, mundohen që përmes bashkangjitjeve politike të vi në pozita qëfar i mbojnë, sepse dikush është profesionist nuk ka nevoj të da bëja të përmes politikës. Shku që politika dheri tashme ka sil njërës të pa aftë në menajment. Dhe nga këtu mandej probleme që përndohen edhe me tutje. Probleme të keq përdorimeve që bëhen me barnat esenciale. Nuk jam drejt me thonë mjeke, nuk jam e fushës, por nuk ke nevoj të jesh ekspert për mi pa gjithë këto probleme, sepse se cilit prej neve nam dohë që herët ose vonë për arsye tona personale ose për shkak të familjarëve tanë të balafaqohemi me sistemin shëndetësor. Personalisht, vitin e kaluar, mu ka ratë balavacion bukur shumë për shkak të probleme që prindë mi kanë pasur me shëndetësore, dhe jam balavacuar edhe me klinikat private, edhe me klinikën me ÇKUK-n, ku është trajtimi i pacientave, është mizerje, them drejten. Në klinikën private është frika çdo herë se apo trajtojnë për shkak se ti vërtet vuan nga ajo smundje, apo për shkak se duan të ti marrin parat. Baba im për shembull i ka vu dy stenda tek spitali turk dhe akoma ai vuan nga ajo se ka pas nevojë për ato stenda. Ndoshta ja kanë vendos vetëm sa për ti marrur parat dhe çmimi për ato stenda ka qenë gojë i lartë. Po, vërtet. Kështu që ti e ke ndjenjen se ata nuk po trajtojnë ty si pacient, por si klient. Nuk po të shohin si dikush që ka nevojë për ndihmën e ti, sepse ti duhet t'i ofrosh shërim, por si një klient dhe të masin mandej me gjepin sa të fryt e ki. Ishte rasti medicinë hospital, rasti po pra, fundit që ndodhë, dhe po sa saj kishte një marveshje, një kjo është mandej me Ministrinë e Shëndetësisë. Dhe kjo është mandej kulmi. Dhe tel ministri Agani thot se nuk ka në farë problemi, por dhe sa 200 vetë, 200 persona vdesin, dhe nuk bëhet... Ne nuk e mohojmë se gjithë botën, edhe në vendet ma demokratike, ma zhvillume në botë, mund të ketë njerës të cilët duan të përfitojnë në forma ndryshme edhe të paligjshme. Por, momentin që këto raste zbulohen, ndaj tyre mirën masa dhe këta njerës dënohen. E qëfar po mirën masa po mirën, realisht? Absolutisht, këta njerës janë e para burgim, edhe unë shpresoj se do dënohen, por, shpresat e mija janë vogla për faktin se ministri në detyrë, akoma është në detyrë. Po të ndodhë një gjë të tillë në cilin do vend tjetër të Evropës, jo vetëm që ministri vetë do t'jip të ndërheqe, po duhet e gjithë qeveria të vinte. Jo vetëm se media do të shkruanin për këtë punë, po unë mendoj se rrugët do të mbusheshen me protestus, sepse është çështja më e ndihshme e mundshme. Tek ne, kjo gjendje ka shkuar, kjo situatë ka shkuar pothuajse në heshtje. Leqë nuk ka dhe ndorheqe Ministri Agani, por nuk e ka pranua së përgjëtsin. Dhe gjithë kjo është bërë
edhe në kuriste pacientëve, edhe në kuriste taksa paguesve, sepse në shumë raste ka qenë Ministria Shëndetësisë ajo që ka paguar. Dhe vetëm këto dy ditë e fundit duli edhe skandali tjetër, bile sot ishte nëpër media, kur Ministria Shëndetësisë dhe ÇKUK-ja kanë paguar spitalet ndërkombëtare në emër të vdekurve. Do të thonë deri në atë mos ka rrit korrupsioni dhe krimi organizuar tani te ne, sa që bën pazare me të smurit, me zemrat e njerëzve, edhe tani edhe me të vdekurit. Dhe më dhëmë maherët, jenë përdor, jenë kesh përdor emrat e të vdekurve tonë, ndaj cilve ne edhe pse vdekur kemi respekt, vetëm për me votu në mëntyre, sot ata po përdorin edhe për përfituar materialisht në mëntyre. Shtipe, cilë e mesaj juve që të të jatë gëni Ferit Agonit? Me qështë të që ndodhe? Qëfar ju si qytetare ose si politikani si do që dëshironi me si të? Qëfar do t'i drejtoni ju një ministri me gjithë të skandale që ndodhe? E para i do duhe motit të jip të dorheqe për gjithë të skandale, por as dorheqa nuk mjafton, sepse do duhe të jip të përgjithësi penale për këtë punë. Kështë që unë nuk mund t'i drejtoj asë një mesaj për i tagonit, se zbesoj sa aj me këtë mesaj do t'baj t'i shka se po t'ishte atë që ndeshëm aj do t'bën të meheret, mesajë do duhe të drejtoj tek prokuroria shtetit, sepse ata duhe të marrën me këto qështje. Këto probleme nuk janë mas politike, këto probleme janë penale. Veprimet e tila nuk janë as veprimet e cilat mund ta dëmtojnë vetëm, ku diun, vetëm buxhetin e këto. Këto veprime kanë prekur drejt për drejt jetrat e njerëzve. Sepse ka raste kur njerëzit kanë vdekur për kundër faktit se ata jenë trajtuar nga këto spitale. Kështu që këtu pun ka prokuroria shtetit.